Në një takim me student, kryetari i Partisë së Lirisë Ilir Meta ka akuzuar qeverinë se po ndjek politika të qëllimshme për të mos financuar arsimin. Meta deklaroi se vetëm regjimet autokratike kanë frikë për studentëve, pedagogëve apo intelektualeve. Ndër të tjera, ai u ndali edhe te numri i studentëve në auditore, që vitet e fundit është ulur ndjeshëm. Çështja e mendje marr që njëkohësisht mendon se duke mos mbështetur studentët, se duke mos mbështetur pedagogët, se duke mos mbështetur universitetin, do të arrijë të demoralizojë të rinjtë dhe të rejat e këtij vendi që janë pasuria më e madhe e tij, do të arrijë të dekurajojë dhe të krusi pedagogët dhe pedagoget. Kreu i Partisë së Lirisë deklaroi se studentët duhet të jenë prioritet në çdo diskutim për buxhetin dhe akuzoi se qeveria ka më së shumti prioritet fonde që shkojnë për PPP dhe rrugë e jo arsimin. Dhe alarmin për PPP-t, dhe alarmin për koncesionet, që nuk janë më nën kontrolin e askujt, për qindra milione euro, për miliarda euro, që janë taksa që paguajnë familje tuaja, që paguajnë prindrit tuaj, të cilat shkojnë dëm. Meta deklaroi se Partia e Lirisë ka arsimin dhe politikat në këtë sektor krye prioritet.